Kemi vetëm himnin, himnin shqiptar. Afrohet Kastriot Dusha, ngrimin këmbë, ta respektojmë. Me këtë përshëllim të Lorenzo Eminit, me këtë top të parë që i luan përfaqësuesja e Kosovës. Jam një herë këtu në Solmër të kombëtarja e Shqipërisë rrezikshëm nga krau aty, të shohim edhe të kemi golin e parë. Nuk ka dot me Mushaj. Me Mushaj ka humbur një aksion mjaft i bukur, shumë i zhdevjedhur. Shikoni Berishën, ky është një duel shumë interesant, shikoni Samir pritet Berisha. Provon me këtë të djathtë Berisha që përcënon Berishën tjetër, ha? Se një Berisha doli nga loja. Dy Berisha kundër njëri tjetër. Kemi dy Berisha tani. Topi miri Halimit, pozita rregull, goditja prit Berisha. Ka pritur Berisha, më në fund një aksion i miri për pasuesin e Kosovës, nuk ka ofsajt. Rasti më mirë Arber. Rasti më mirë Demin tani në këtë ndeshje minuta 22, pozita kritikisht e rregullt. Ndërkohë shohim të aksion të shpejt, të aksion të rrezikshëm të skuadrës Kosovës. Goditja traversa. E Mërkim Brahimit, çfarë mundësi e Berisha më pas, vazhdon aksionet që dhe Berisha, finte e ti, i topi i larguar më pas nga Elzeid Hysaj, çfarë mundësi e. Kampionatit Turk në Mersin luan. Qikoni të mundësi shumë të mirë të profesionet tonë, dhe vjen kjo goditje i Hysaj, çfarë ka humbur Elzeid Hysaj. Super stopim, e mrekullueshme goditje, por duhet pak më poshtë regjistri, i asaj të majte, shumë të hidhur. Po Alban, ky ka qenë ndryshimi, nuk ka padur ndryshim në emra, por ka padur ndryshim në vendosje në formacionin kombëtar shqiptar. Ne kemi ndikim Celinën, e mban topin gjithë Celina, nxjerr një super top dhe pran golit. Me një elegancë të jashtëzakonshme Celina. Minat shpresoi pjetë me shumë të ardhme, të hyrë me këmbën e mbar, Re Manaj, 18 vjeçari që luan me Interin. Ndeshja e tij e parë me Mushaj, me kokë dhe realizon Rej Manaj. E pa besueshme. E pa besueshme. Top i parë që preket të vënë në rrjet. Ka për shpinë të mishë dhe një rekord i gjithë stadionit tëmë. Asë 10 sekunda në bëndë të bëndë të bëndë. 10 sekunda për se ire. E pa besueshme. Top i parë, top i parë. Dhe ka një të vedërsh. Kanë një vetë medër, prekje e topit me dorë e Taulion Gjakës. Celina godet në shtyrë në dorjet. Barazon Kosova, Persan Celina. Një me një. Një më përtash me këndë të mbarë ka ju Rejmane ka realizuar dhe i ka dhe në startë e feste. Rashani, një tje Rashani, arrinda mbaj topit me apirë Rashani. Super gol! Elbasan Rashani, fantastik, fantastik. Edhe një debetimon në Zharvas, si këse i manet, edhe këtë përdojnë për artë par, ndërshëta pak më shumë më vanua, prej se shrej par, një gol vërtet i rëndësishëm për të, Elbasan Rashani, me ta. Në këtë kështë edhe Basha, por edhe Ali. I lartë të top. Brënda zonës dhe Rahmani, Amir Rahmani. Barazon rezultatin. Dhe shkon të festoj të kështoni Amir Rahmani. Zonë timit tjë është në kuptu është. Nërko shkërën që farë mundësie. E atë nërko që vjen me këtë godit e Berisha pran golit. Qfarë mundësie. Shkërën që farë kalimi i mreku luashëm i Celina. Celina, Shehi, më pas goditja, jashtë. E pa besushme. Shumë pran fitores. Ise Kosova me Sulejmanin. Edhe se më duke se ndur 10 sekonda për para. Barazim mes Kosovës dhe Shqipëris. Në këto misore, në këto vlazërore. Mes të dyja skuadrave.
që mbyllet 2 me 2.